Arbër Papleka. I dyshuar për kryerjen e veprës penale, vrasje në rrethanat cilësuese kundër dy ose më shumë personave dhe në mënyrë të rrezikshme për jetën e shumë personave. Arjan Hoxha, Pavlo Vuksani, Emilian Prenga, Julian Mataj, Erald Guga, Erion Demushi, Tauland Ymeri, Roland Gjepa, Nuredin Kasma. Gjithashtu, u arrestua në flagrancë shtetasi Eldio Beko për veprën penale dhe prime që pengojnë zburimin e të vërtetës. Pas mbritjes së forcave të policisë, konflikti i nisur më parë u përshkallëzua deri në përdorimin e armëve dhe përpasoj ka mbetur i vrarë shtetasi Pierin Gjuvani dhe janë plagosur shtetasit Emilian Prenga, Pavlo Vuksani, Etion Bodinaku dhe punojse e policisë së forcës posaçme Shqiponia me inicialet GS. Nuk është përcaktuar në asnjë nen dhe në asnjë gërm që subjektet politike kanë detyrimin që të krijojnë struktura paralele për ruajtjen apo sigurimin e votës. Ju informoj vetëm kaq se janë zgjedhur dy urdhra ndalimi për veprat penale të vrasjes nga palë të ndryshme. Është hetimi i cili do sqaroj këtë rrethant.